cilat i kam renditur këtu, po rridhe unë ullur bashkë me ju për të bërë këtë bised në një moment që është një moment i rëndësishëm për ne si forcë politike në vigjilje të një kongresi dhe pa tjetër edhe në një fazë të jetës vendit që ka shumë gjëra pozitive, po pa tjetër ka edhe sfida dhe vështirësi që duhen kapërcyer. Belinda e pregu pak në fjalën e saj situatën politike. Unë nuk kam dashur dhe nuk dëshiroj të shpenzoj kohë kohën e askujt për këtë, por e rimora për të nënvizuar faktin që kjo situatë që të gjithë ju e shihni dhe gjithë shqiptarët e shohin është një situatë ku arsyet që thuhen për këtë përshkallëzim të ri të marrëzisë nuk janë ato që dihen. Arsyet e vërteta pse shqiptarët po ballafaqohen sërish për të kushtet ditës së sotme herë me skena dhe me akte të cilat asnjë familje, asnjë prind, as ata vetë që i vënë në jetë këto akte, nuk ja lejon fëmijëve vetë. S'ka prind në këtë vënd që i thotë fëmijës futu nga penxheria. Dhe pastaj baballarët hyn nga penxheret. Sepse diçka shumë e fortë i shtyn në këto akrobacira qesharake që mund të shkojnë në shfaqjet e Portokallisë, po jo në zyrat e tempullit të demokracisë një vendi që është parlamenti. Dhe kjo lidhet sigurisht me drejtsinë. Ju e patë, besoj, dje, e ndoqët e gjuhët, që gjykata e të drejtët njëriut në Strasburg, që është gjykata supreme europiane, gjykata më e lartë e të gjitha vendeve europiane, çdo çështje e një vendi të veçantë që mund gjykohet në të gjitha shkallët këtu në këtë vend, ka dhe i shkallë tjetër kur bëhet fjalë për të drejtat e njerëzit, që është ajo. Dhe vendimet e asaj gjykate janë udhërrëfyes për Europë, për shtetin e së drejtës në Europë. Dhe janë detyruese për çdo vend europian. Dhe gjykata e drejtëve të njerëzit dje nxori vendimin duke praktikisht e rrëzuar të gjithë procesin farsë që është zhvilluar në Shqipëri për 21 janarin. Dhe duke nënvizuar atë që është më elementarja në trajtimin e asaj ngjarje,
dhe që do të ishte trajtuar pa diskutim, ashtu siç e nënvizon sot Gjykata e Drejtave të Njerëzit, nga çdo vend demokratik europian, ku drejtësia është e pavarur dhe ku pushteti ekzekutiv, qeveria, shumica që qeverisë nuk ja mban dorën drejtësisë. Do ishte gjykuar zinxhiri i komandimit. Aty nuk është fjala për cili nga plumbat që dolën nga folet e armëve vrau dhe cili nuk vrau. Aty janë qëlluar pa funësi plumbësh. Ndaj protestusish që sparqisin asnjë rrezik për askënd. Dhe prandaj çështja është si ka mundësi që pushkët e shtetit vran qytetar të këtij shteti. Dhe si ka mundësi që pasi u vran qytetarët e këtij shteti me pushkët e shtetit, si pasojë hapjes një zjarri të komanduar nga maja e zinxhirit, ky vend nuk pa asnjë lloj drejtësie të drejtë, po pa vetëm një rivrasje të dytë, një poshtrim të familjeve që humbën njerëzit e tyre. Dhe ky vendim i Gjykatës së Drejtave të Njerëzit është mishërimi më konkret, më i freskët i shprehjes drejtësia mund vënoj, po drejtësia nuk harron. E kam thënë shumë vite më parë. 21 janari është një nga ato krime për cilat mund të ndodhë që vonesa e drejtësisë të jetë më e gjatë se sa drejtësia më e vonuar. Por është njëkohësisht një nga ato krime që kurrën e kurrës nuk mbeten pa ndëshkuar. Në cilin do moment, sa do vonë, nuk është e mundur. Sepse është një krim shtetëror. Është një krim me urdhër të drejtë për drejtë qeverie, të drejtë për drejtë dhe të palishëm. Dhe ky vendim është një tjetër kulm në një rrugë të re që sapo është hapur për drejtësinë në Shqipëri. Në një rrugë të re ku për herë të parë qysh nga themelimi i shtetit shqiptar në 1912, populli shqiptar po shikon që si një qytetar i zakonshëm, si një njeri i veshur me pushtet, sa do lartë në shkallët e pushtetit, mund t'jenë barabartë. Dhe për herë të parë në historinë e shtetit shqiptar, njerëz të veshur me pushtet, njerëz që deri dje dukeshin të paarritshëm nga dora e drejtësisë, njerëz që e bënin Shqipërinë të dukej edhe në demokraci, një vend ku pandëshkueshmëria kishte
mitin e saj, sot janë të gjithë të prekshëm dhe miti I pandëshkueshmërisë në Shqipëri është rrëzuar. Në Shqipëri nuk ka individ të pandëshkueshëm. Kjo duhet, mendoj unë, që të bëj krenar çdo antar të kësaj familje politike, sepse këtë hap historik në gjithë rrugtimin e këtij vendi që kur ngriti flamurin e pavarësisë, mund t'ia mundsonte Shqipërisë dhe shqiptarëve vetëm Partia Socialiste e Shqipërisë. Unë do flas edhe për një sër gjëra të tjera që janë të rëndësishme, që janë gjëra që janë arritur. Por asgjë nga ato të cilat janë në një listë gjatë gjëra që ne kemi arritur të realizojmë, nuk ka peshën e kësaj të drejtësisë. Dhe të gjitha bashkë përsëri nuk e kanë peshën e rëndësisë historike që ka kjo reformë në drejtësi, që ne e ndërronim den babaden, dhe kur them ne e ndërronim, kam parasysh të gjithë socialistët. Kam parasysh të gjithë antarët e kësaj familje politike, sepse për fat keq, punët në Shqipëri dhe politika në Shqipëri qysh në kryetherës u nda në një mënyrë të tillë ku politikën dhe anën e keqe të saj socialistët e kanë vuajtur në lëkurën e tyre prej ditës së parë. E kanë vuajtur në lëkurën e tyre kur hidheshin në rrugë si leck nga puna, kur jo ata vetë, por edhe familjarët e tyre nuk shikonin dot një derë të shtetit që t'ju hapi, por e kanë vuajtur dhe kur fitonin zgjedhjet dhe nuk arrinin dot të gëzonin fitoren sepse përciste një dajak që s'kishte asnjë lidhje me vendet europiane dhe s'kishte asnjë lidhje me aspiratat europiane të gjithë popullit shqiptar. Dhe e kanë vuajtur edhe sepse historinë e lirisë dhe pluralizmit në këtë vend ju ka takuar gjithmonë bara socialistëve të rindërtojnë atë që të tjerët kanë shkatruar. Dhe nëse ja jep çdo fëmijë, mjafton që të ketë marë mësim shkrimi dhe këndimi në klasë 3, në klasë 4, panoramën e gjithë tyre viteve nga viti 91 e deri mësot, dhe i thua, ja kush është njëra palë, ja kush është pala tjetër, ja dhe fusha, dhe ja çfarë kanë bërë, tani ti vëri emrin, ke dy emra, ndërtus dhe shkatrus. Kujt do ja vësh shkatrus, kujt do ja vësh ndërtus? Çdo fëmijë dihet se kujt do t'i vëri emrin e shkatrusit, dihet se kujt do t'i vëri emrin e ndërtusit, qysh kanë vitin 91. Dhe kjo parti ka pasur qysh nga viti 91 për te gjitha vështirësive, për te gjitha të metave, boshllëqeve, gabimeve, çat doni, ka pasur gjithmonë sensin e shtetit. Ka pasur gjithmonë sensin që shteti
vjen përpara pushtetit.